po japin performancën e fundit për këtë vit në Gjakov. Artistët me suksese dhe ashtrevave shqiptare Besa Lugiqi, Sanije Matoshi dhe Luan Durmishi interpretuan në këtë mbrëmje veprat e kompozitorëve shqiptar të shoqëruar nga pianistja Elizabeta Qari Musliu. Artistët u shprehen se ndjehen të privilegjuar të performojnë në Gjakov, qytetin e traditës, kulturës dhe artit. Kam vendosur që aktivitetet e këtij viti jo rastësisht i përmbyll në Gjakov. Gjakova është një vend i traditës, i artit, i kulturës dhe të performosh para këtij publiki, para këtij publiku, para kësaj audiencë që ishte sonte, vërtet është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Ne kemi zgjedhur me qëllim që të jemi sonte në Gjakov, ta përmbyllim programin e këtij viti dhe shpresoj që gjithë shqiptarët këtë që janë, po dhe gjakovarët, ta kenë një vit të mbarë, të sukseshëm. Kesh prezente, të performosh para një publiku shumë të zgjedhur, edhe profesionist besoj, me që ka një traditë, e sidomos për muzikën shqipe. Kjo mbrëmje ishte natyrisht shumë e pritshme për mu, shumë e kënaqshme. Unë kur interpretoj veprat shqiptare, aty ndihem tetë vetja. Ndërkaq publiku, Gjakovari ishte ai i cili priti shumë mirë këtë artist, duke i duar trokitur gjatë tërë mbrëmjes. Absolutisht, unë sa herë që jam në Gjakov, ndjehem jashtëzakonisht mirë, jashtëzakonisht bukur. Dhe falenderoj shumë publikun që ka qenë sonte prezant. Agjenda e koncerteve të vitit 2016, veç kemi fillu me fut në program, por do të ketë një sëri koncertesh. Për mua është kënaqësi, një privilegj të jem pjesë e këtij koncerti, sidomos bashkëpunimi me artistët që kam pasur për anë. A një ambient i këndshëm, festiv, dhe besoj që ka reflektuar edhe muzika që kemi interpretuar. Një publik i mrekullueshëm, një publik me një shije jashtëzakonisht hollë të muzikës së mirëfillt shqipe dhe të muzikës artistike. Në këtë koncert u performuan vepra të kompozitorëve të mëdhenj shqiptar, si ato të Qes Zades, Simon Gjonit, Raul Domit e tjera.